Sërish arbitrat bëhen protagonist në ndeshjet e kampionatit shqiptar të futbollit. Është i shumë përfoluri Enea Jorgji që u bë personazh kryesor në ndeshjen Laçi-Skënderbeu, e cila u transmetua drejt për drejt nga arjeti radio-televizionit shqiptar. Arbitri Jorgji, me kartonat e shumë të verdhë e të kuqë të dhënë në këtë sfidë, ndikoi mjaft në ecurinë e saj. Që në minutën e 12, kryesori i jep karton të kuq shetës për ndërhyrje të gabuar ndaj kundërshtarit dhe reagim të ashpër ndaj tij, duke e lënë Laçin me 10 lojtarë. Minutat e tensionuara në fush, pasi tifozët e Laçit në shkallët e stadiumit janë tepër të irrituar nga vendimi i arbitrit dhe lëshojnë një lumë të sharash në drejtim të tij. Ndërkohë që loja bëhet tepër e ashpër dhe të dyja skuadrat kërkojnë golin, por pamundur ta realizojnë në 45 minutat e para. Pjesa e dytë nis me një rast të shkëlqyer për skuadrën e Laçit që nuk shfrytëzon si duhet mundsinë për të shënuar minuta e 79. Arbitri Enea Jorgji ndërshkon sërish Laçin duke i nxjerr kartonin e dytë të verdhë dhe njëkohësisht të kuqin për lojtarin e skuadrës Kurbina Serçela, duke lënë Laçin me 9 lojtarë. Në fund të takimit, minutat janë dramatike. Nimaga shënon për Skënderbeun, por arbitri anullon golin për shkak të një ndalimi të parregullt të topit me dorë brenda zonës nga ana e futbollistit afrikan. 2 minuta më vonë Nimaga ndëshkohet me karton të kuq për ndërhyrje të parregullt ndaj futbollistit të Laçit. Ndërsa në minutën e 94, Laçi kalon në avantazh me anë të Sevgjinit që realizon me të majtën nga një goditje dënimi, duke shkaktuar gëzimin e shokëve të skuadrës, stolit të Laçit dhe gjithë tifozëve në stadium. Pas këtij barazimi, Skënderbeu mbetet në vendin e dytë në renditje, duke e lënë vendin e parë Kuksit me 61 pikë, që ka fituar 4-0 me Elbasanin. Në ndeshjet e tjera u arritën këto rezultate. Vllaznia ka fituar 1-0 me Teutën, Flamurtari është mundur 1-2 nga Tirana dhe Partizani ka fituar 1-0 me Apollonin.